ka sulmu mediat pse jeni kaq konstruktiv. Do të thonë, edhe kjo s'ke shumë për mua s'ke shumë koherente kur thoni që edhe mediat na kanë sulmu pse nuk jeni konstruktiv. Pse duhet mediat me marr rolin opozitar kur ju jeni opozita apo duhet jeni opozita? Në anën tjetër kemi një nismë të AK-s për mocionin, e keni një nismë të Lidhës Demokratike të Kosovës për një rrugën e tretë që kanë quajtur ata. Tash, ç'a pëndodh këtu? A ka kundërshtim opozitar të politikave qeveritare, apo ka një protagonizëm opozitar? Nëse më lejon të marrë një nga një. Fillimisht, unë dhe Partia Demokratike e Kosovës nuk besojmë asesi që marveshja që ka rrit zavendës kryeministri Bislimi dje me zotin Lajçak do të prodhoj asë një përmirësim në teren, sepse ne kemi parë marveshje edhe më parë. Do thotë kjo është vetëm një hapi ndërmjet për të kaluar nga njëra krizë në krizën tjetër. Nuk është që kjo qeveri nuk ka rritë marveshje të mjaftushme në vitin e kaluar. Fatkeqësia është që kjo qeveri është totalisht e jo në gjendje që ta implementoj cilën do marveshje. Marveshjen e energjisë, marveshjen e orit, tash këtë marveshjen, cilën do marveshje, do të nuk është që kemë munges marveshjes ne. Ne kemë munges aftësie të implementimit të çfarë do marveshje. Do thotë edhe kjo marveshje që është arrit dje, besoj që do të apësoj fatin e njëjtë si kur marveshjet e tjera që janë arrit nga zoti Bislimi e zoti Kurti. Deri të kriza a re, të marveshje a re pastaj? Deri të kriza a re, marveshje a re. Kjo është njëra se si që vejtë zoti Kurti. Do thotë një histori që përsëritet, nuk është kjo hera parë. Po flasim për një vazhdimësi të krizave të cilat ai mban. E dyta, nuk ka kërkesa ndërkombëtarëve, sepse ne kemi qenë shumë qartë, edhe me ndërkombëtarët. Çfarëdo që janë kërkesa ndërkombëtarëve, pozicioni është i qartë, është i bazuar edhe në vendim të Këshillit të përgjithshëm që ne nuk shohim rrugë përpara me këtë qeveri. Pik. Do thotë nga ky pozicion nuk do të lëvizim. Dhe nuk ka mënyrë sepse qeveria është edhe pasinqertë. Do thotë, ne kemi votu marveshje ndërkombëtare duke besu që qeveria në kuadrë aty në marveshjeve do të intimoj Mitrovicës, do të intimoj Skënderojt me vërshimet që i kishin. Edhe ato premtime që i ka bërë qeveria nuk e kanë ndihmu as Mitrovicën, as Skënderojnë në kuadrë. Do thotë, nuk ka sinqeritet këtu. Qeveria s'ka sinqeritet as me partner ndërkombëtar, nuk ka sinqeritet as me partitë politike në kuvend, nuk ka sinqeritet e as dëshirë të ketë me askë. Kështu që kjo, diçka që është provuar, nuk ka arsye të provuohet sërish. Prandaj, qëndrimi jonë është i bazuar në përvojë. E treta, me partitë politike opozitore. Do thotë, kur ti shikon të gjitha këto janë përpjekje komplementare, janë mendime të ndryshme që mund që çojnë në të njëjtin konstatim. Do thotë unë kur e thash i të part, nuk e mendova para LDK-së aty, po në